Lasim sigurimi para zgjedhjeve. Dhe nuk e di njerëz se si është situata dhe po na tregojnë. Jo, më thon edhe që mendojnë se si ka para mazi. Të lutem, të dëgjova. Pra, po na tregojnë se si është situata. Kan marrë zgjedhjet dhe fitoi Partia Socialiste. Dhe PD-ja nuk ka fituar ndonjëherë. Dy zgjedhje, po të lëm në 92-shin. Që kushdo që ishte në krye të një partie opozitare do fitonte. Nuk kishte ndonjë merit konkrete për këtë punë, ndroi sistemi. Ndërkohë që edhe zgjedhjet e 2005-s, unë e di shumë mirë, më mirë se kolegët, si erdhi mesazhi nga Amerika që duhet ndrohesh pushteti, më the tash dhe fatosi u dorëzua. U dorëzua në... U dorëzua. Zgjedhjet 2009-s e dim që dolën barabar dhe kaloi Iliria ndaj Matan dhe prapë qeverisën dhe 4 vjet të tjera. Pra, nuk ka ndodhur ndonjë çudi me këto zgjedhjet. Por, kryesoria është kjo, që këta kanë një model që e kanë saju vetë nga fillimi, vjedhjet, PPP-t, mëse thash, po bëhen kështu popullit, të gjitha këto që po thuan, është një model i ngritur. Edhe këta diskutojnë mbi bazën e këtij modeli. Nuk di ç'a A është realitet ky model më thashë? Nuk është realitet pra. Shikoj, nëse do bëjmë se ke iden, nëse ke iden, hajde shajm tani, shajm kollaj fare. Por mos harroni që kanë marrë zgjedhje të bërë. Kanë marrë dhe e vërteta nuk ndryshon se marrë zgjedhje. Jo, jo. Sigurisht tregon që ke gabim. Tregon që ke gabim. Populli ka tjetër opinion, jo këtë. Realitetin e vendos shumica. A mund ta ketë gabim populli? Po, më fal. Po ta ketë gabim populli, dakor. Po ne diskutojmë argumente, por jo mbi arbitrajtet. Të lutem që argumenti e burë që pa më tregon që dira tani. Orda. Që ti e një situatën dhe thua është këshu. Fakë që po më beson ati, nuk do të thot që këtë themë së është e vërtet. Flasim bi argumente, ma e por pëse së është e vërtet, po jo. Dëgjove që thashë, nuk e njësa kotë për të thënë s'ka fituar në njerë pala tjetër. Këtë desha të themë, që populli ka votu gjithmonë mirë. Dy rastet që ka qenë në pushtet PD-ja, opozita, po themë. Ka votu keqe. Kjo që thua ti, nuk ka konsistencë logjike, pra se nga njëra anë ti thua që populli ka shpërblyer. Logjikës, ma lër mua se. Dakor, ta sjellim për njerëzit, pra. Po jo, nga njëra anë po thua. Ja ta mbaroj, të lutem, ta mbaroj. Po. Zoti Bashkë. Mbaroj me argumentin, e the po je duke e përsëritur argumentin. The që nga njëra anë populli po e vlerëson punën që ka bërë Edi Rama, pra zgjedhjet kanë mbaru, fitoi Edi Rama sepse ka bërë punë të mirë, nga anë tjetër the që po dia s'ka fituar asnjëherë, pra çdo që të bëjë Edi Rama do fiton të gjithsesi PS-ja. Kjo është konsistencë logjike me atë. Jo, s'ka lidhje, thjesht po ta them për hir të argumentit që s'ka konsistencë logjike. Të kupton që PS-ja ka qenë gjithmonë një parti më organizuar, më po pra do thotë dëshëruar për të bërë mirë në këtë vend dhe ka fituar. Kjo është arsyeja, jo pse po shqiptarët janë të majtë, siç thuhet, muhabet e kot. Problemi është që populli di të vlerësojë. Andaj nuk e thash kot që populli gjithmonë ka votuar drejt. Gjithmonë ka votuar drejt, pse se janë shumë. Unë dhe ti mund ta quajmë që dim çik më shumë se kallaballëku. Por populli e di aq sa i duhet. E ndjen te kuleta e vet, te shtëpia e vet, më thash. Dhe rezultatet nuk kanë qenë kur ka fituar Partia Socialiste kështu, rrot më rrot. Janë diferenca shumë të mëdha. Është e vërtet që zgjedhësit shqiptar na mandatuan me një kontratë pune të tretë, pra na besuan në mënyrë të paprecedentë, si e thatë edhe ju, me një mandat të tretë, patjetër që është një kontratë pune. Dhe ajo që po vazhdon, ajo që kryeministri po bën në një sfidë të dyfisht, pra nuk është vetëm mandati i tretë që është më shumë angazhues, por është edhe konteksti në cilin ndodhet sot Shqipëria. Pra kemi një sfidë me pandeminë, një sfidë tjetër të trefisht, siç ishte edhe pasojat për të dalë nga tërmeti. Dhe pa tjetër që kërkohet shumë më tepër punë. Dhe ajo që po bën sot kryeministri është në një investitor dhe një lidhje strategjike si e kemi me Turqinë, pa tjetër që kërkon më shumë investime për Shqipërinë. Është një vend që na është gjendur shumë pranë në momente shumë të vështira. Si shumë jemi lidhur me Turqinë, thënë pak Shqipëria, shqiptarçe. Shqipëria pa shumë le të themi diplomacinë në pyetje. Shqipëria ka kaluar momente shumë të vështira, sidomos këtu me pandeminë, ku patjetër që Turqia një vend shumë mik, strategjik, antar i NATO-s, ju gjend pranë. Mos harrojmë që Shqipëria sot ndryshe nga shumë vende më të zhvilluara në Europë, ka arritur që të hapet. E kemi thënë këtë studio që me një qershor do hapet Shqipëria dhe ja u hap Shqipëria. Ndryshe nga shumë vende të tjera, të cilat janë të mbyllura. Kjo fal edhe një kontributi shumë të vlerësuar, të paharrueshëm mendimin tim, nga Turqia, e cila arriti të garantojë gati 100% vaksinave që i duan një vend të vogël si Shqipëria. Pra të marrësh për një javë 2 milion vaksina, me kaq mbyllet gjithë Shqipëria, pra për në një javë shumë kritike,
Shqipëria arriti që të mbyllte 1.1 milion me sa mbaj mend vaksina Sinovac dhe pjesa tjetër gati 600.000 Pfizer, AstraZeneca etj etj, pra në një vend sa Shqipëria sot jesh i hapur, mos kesh zero mortalitet, të kesh numër minimal infektimesh, patjetër që është një lajm shumë i mirë, është një investim në këtë lidhje strategjike.